Mos më ofendoj inteligjencën, lutem, vetëm kaq të kërkoj. Ti je shumë i lirë, thua çfarë të duash, dhe unë jam njëri që funksionoj pak me revoltë dhe pak me emocion dhe me pasion. Po shumë mirë. Po, inteligjencë mos më ofendose. Tani ajo ka puthur, ka lapur, siç the ti, ka atë bucin, edhe vjen dhe thua që tash ti u lapë dhe do burrë me namuz, siç jete dikushme. Dhe pastaj thua se s'ka bëra krahasimin asaj, është vërtet ofendim për inteligjencën dhe mendoj që ne të dy për inteligjencën, sidomos njëri tjetrit, kemi shumë respekt. Vetëm këtë mos ma bëj. Pastaj unë nuk dal për zot mbroj Erikën, se Erika ka gojën e vet. Do mbroj veten e vet siç më mirë ajo mendon. Unë do thash, unë kam një avantazh, mendoj shumë më të mandaj te që unë njerëzit i njoh. Ti njerëzit ken kohë, nevojë ti njohësh, ke nevojë që të ti pishosh në shumë aspekte. Rasti konkret ta nuk kishte vetë. Ja para priva, ja para priva, gjendet as nuk ka të bëjë. Ti i njeh njerëzit njësoj siç dallon gratë në sy që janë shtatzan ose jo. E po, dhe i dalloj shumë mirë. Biles ditë them edhe seksin. Madje shkoj për te, nëse dikush ata që shohin kanë probleme për të lënë shtatzan gruan, vetëm thon që ti bekoj, ti them na energjia që ti çon. Ku e kam binjake dallon? Ku kam më shumë? Nuk ka qelluar asnjëherë me ta. Ama jam shumë i aftë ta lloj të lopët e delet, nëse kanë dy. Ka Castro. A mund ta lëmë lejen tuaj të pjesa tjetër të takimit? Ta kemi në fjalë të fundit për të thënë, po patë të fundit. Jo, e kam dhe unë një të fundit, sepse nuk duaj që të marrë. Po jo, nuk duaj që të marrë, nuk duaj që të marrë këtë. Realisht, nëse e ke marrë, nuk kishte të bënde fare gjë, si shetë ta bërë një paraprit. Nëse në i moment, por nuk. Do të djesh ajo gjë nëse ti do ta ndjej që unë kisha direkt të gjë jote. Për këtë jam i bindur. Sa do e urtë edhe mendoj që dhe unë kuptova Castro, kuptoj të ndjeshmërinë e Nedës, po mendoj që e kuptova se çfarë Castro do të thotë. Do të ishte tetë rreq ndjes, aq më tepër, por edhe një gjë tjetër. Ja futi shumë kot Neda te fakti jo me urtë. Unë mendoj që ti si çaj korçare je ti. Unë nuk e di se kur do të vijë momenti jo që ti do të nxirësh gafor ligun që ti ke për brenda. Po beson vetë që s'është ajo me urtë dhe ti di shumë mirë që koha këtu ka treguar që unë jam marrë me vetën tash. I ke ra gozës po lere. Jemi për të putata e tre ta shohim mi çik. Pjesa tjetër e takimit. Po interesa do shokohesh. Ti meri si këshilë ndosha si njëri më pak më i madh nga ty. Buqi ka tipin kështu që të në thonjë ca të dyturon gjithmonë që të rëmbej momenti. Besi se ti duhesh bësh vajs pak më zgjuar, dhe ti qëndrosh aty karakterit ta që ke, se ti zbesej se je i till karakteri. Ai mund të bëja të tilla gjeste, ti qëndroj asaj tatë, mos do të thoj që du ta bësh dhe ti. Sepse ndoshta ne çuna që jena në studio të shohim një sy tjetër. Domethënë kuptojmë diçka tjetër këty. Erika nuk është vajzë që gënjen që ta pranojmë këtë fakt, por e gënjen me tipin që ka dhe bie pre e provokimeve ata ti dhe i jepet. Ti dukesh ai njeri që je me kom tok dhe dukaj tipi që ndoshta dhe ato pak lidhje si i ke pas konstante dhe gjata, siç ose më sakt siç unë kam thënë në studio që s'do dilja kur me Arjan, me atë që ajo tha. Do thonë, Robi ka i qik, Robi du të respektoj... Eksperienca. Jo për pjesë eksperienca, jo ishte eksperienca si ma ishi men. Para gjë njëri ben që të doj, nuk jam as koshi të para gjykoj. Po që përsa i përket qunave dhe i kuptoj nga kjo pjesë, duke që se jetojmë në Shqipëri. Unë jetoj me mamin e babin, ato janë me mu. Babi im është pak i madhë mosh, është 80 vjetë, e plaka është 72, tash. Kështu që unë jam... Kështu që ke bërë fix? Ha? Kjo që arë nëse? Atë më thotë mami për ti që dalë. Ose ku shkoj në program, thotë, ha, zgjetëm të një sot, jo i thamë prit dhe pak. Murati me sa njoha, më pëlqeve shumë. Kështu që do nëzjera të pjesë time. Do e lëk të pjesën që gjithë e kam pa që jam shumë flirtose e kështu. Për to, unë jam i familje modhe, realisht. Kam 4 motra, kam edhe i vla. Kam 16 nipër dhe mbesa. Po, kështu që ti je gashme pri familje të modhe? Of, për 10 familje.
Gati jam, sidomos për një familje të shëndechme, është gje që unë synoj më shumë në këtë jetë, se sa karierën dhe të gjitha më radhë. Shiko, unë më origjinë jem nga Kruja, por lindë dhe rritë janë Tiranë. Fakti që unë kam e emrin Bushi, ose si që shumë njohin Bushi, mu më kalon disi babi, se kur isha unë më i vogël, gjithmonë më thirrte, o Bushi babit, o Bushi babit, o Bushi babit, o Bushi babit. Po, ma më lejojë të të thrasë Bushit, duke që se pas ka thiru babi, gjithë të një ka. Unë adhuroj si emër, e thënë nga Erika është adhurim tjetër. Normalisht që të lejojë të më thirë është Bushi, por Bushi e ma, jo Buqi. Jo, nuk atë si nga trojë. Që sot të tutje, se e thrasë më Murat, për do e thrasë Bushi. Ma tje me për këdhëli. O Bushi? Mendojnë se e meritoj për këdhëli në pagana jote? Vetëm se duhet t'ja për shqik forës vetës. Dua që aje mashko të luftoj shumë të më ketë ma në ka. Dhe dua të më meritoj në 100%. Okej. Ishte bukur kjo, du t'na majtë vathën vesh, kështu që edhe unë duhet ndjek këtë që thua ti. Do bëjtë të pa mundrën, jo se pa mundrë është pa mundrë, po do bëjtë qmos që të tërheqë vëmendje. Kurse më mendoj se s'ka të pa mundrë. Unë mendoj se pa mundra i gjithë mund betë të mundu kër ekziston dëshira. Një tama si baby face, ke i ftyrë tambël, bukur, gjithashtu dhe trupi shumë i bukur, pa pikë dhe presje, plus që dhe shumë tatuazhe që mund pëlqit. O, Bushi, hajde prak. E shumë i mirë. Murat, pse u përlollte ti, qa të emocionoj kaj shumë? E kam pas parim gjithmonë edhe ka shokët që kur këm hymë program, më thojtë mu aman mos më viktimizadu, por e babin e kam pas, dhe me thënë, është pike dobë si përshdoj njeri babi e nona, nuk e kam pas mirë mram, ishte shumë smunë edhe kur për... A, mëra. Kur për e cek janë takim tash... Ua. Ashtë. Falim derit. Kur për e cek janë takim tash, më kujtuaj momentin brëndshëm. Këtë një gjë për të shumë babi të Murat nga studio jonë? Babë, du shumë. Nuk e kam për zakon për lodhe më, Megi, por realisht... Rria, të s'ka gjërë. Murat, e di që mund t'jetë... Erika, t'lute mund t'u ulesh, se e shikoj Murat që i shumë i prejkur edhe... Ndihem prish kur të shikoj, kështu e kuptoj shumë mirë. Ajo shumë mirë, të shikë zoni shëndet plot, por thjesht me erdi ajo, aj momenti që mu morëm telefon se nuk ndodha dhe më shpinë. A është mirë, babi, të atë? Po, atë është mirë. A është i shyrë, atëherë. Morat, është përsoj që episodet dhe tila të të mos përsërita në më. Amin, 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 amin. Një duar të rukitje për babin e Muratet. Murat, tani kalojm pak tek takimi juaj. I thua Erikës që ti e shikon një tjetër sy. Dikurin. Pra jo si që mund të ashohin të tjerët. Si e shikon ti Erikën? Dhe si e shikon të tjerët? Dhe kur sem të tjerët duat sem buqe. Nuk du të përdër fjallë se së më lejot. E kam... E shof me tjetër sy se e ceka dhe në fillim të takimeve që Erika është një person që kur e ke afer vetit të duke si kur ke shumë vite shenje. Edhe është një person shumë me pozitivitet. Madje kur maroj takimi i këm shkujti me sa shtash Erika shumë faleminderit për takimin, një shumë pozitive. Oh, pe ktheu përgjigje. Po, më ktheu përgjigje. Edhe ti, thash, je shumë i mirë. Je shumë i mirë. Edhe disim, u shkoj shumë mirë takimi, ati më pëlqeu, po fakti që ishte Erika aty. E shof mi sy që... Pse mos ta kem krajt vetit? Ja thash që ka i baby face, është shumë e amëll. Djemë të tjerë si e shikojnë?
Ma ato që ajo ka dalë në takim, thash jena komplet stile të ndryshme të... Si e shikojnë Erikën? E kuptoj që jeni stile të ndryshme, por si e shikojnë ata Erikën? Do me thonë, Erika ka i tip shumë eksituse. Edhe, do me thonë, i femër që... në sensin e mirë të parashitjes. Duhet që kalcifikuar. Në sensin e parashitjes, a? Duhet që kalcifikuar të nejë. Sensuale, po, ndoshta, po, ke sensuale. Edhe... Po, hajt, mo. Ky tipi që ka dalë dhe... Kush ka dalë tjerë? Unë e kam dalë, jo, se të kishe sensuale ishte... E shofi pak më ndryshe, Erikën, e shofi si ndoshta prim... O, Kastro. Prim moment krahëve dhe kajsh. Nuk janë akoma aty ku duhet të jenë. Ta gjim pak e ndi qa fatë Murati, pas të mund të qasë. Do me thonë, e shofin... Si? Fare. E shofin... Fare. Si pri një on night stand, me sakë. Dhe jo më shumë. Ose po e diqojmë. Pra, duha si shfor, ti me ndonë që e ndi e shë e rikët. Do me diqojmë. Pra mirë ti. Do pra me diqojmë. Ti është për kërajsi, për seks. Si pas si on night stand, po. Do me thonë, i dëshirë momentale. Ideja është këtu, o buqi. Në vënd, prapë, po e them, dhe do qëndroj kësa gjë, në vënd të ka... të kuptoj e kush ishte ajo nga brenda, jo kulufe asaj seksuale, dhe unë s'kam parë kush seksuale atë, është një putje që ndodhi si pas argumentet dhe sipër. Po ti aktualisht, me gjera që thu, nuk e kupton vetë që ti përna të regon neve që si e shefti atë. Edhe ti e shef fizikisht atë femër. Kjo është diferenca jote dhe diferenca ime. Ti nuk e ke ajë zonë ti sa të futësh asëm mendje dhe asëm zemrën dhe asëm mendimet e mija. Ti mund t'i është shumë i zgjuar, po ju të futësh të mendje dhe zemrën dhe mendimet e mija. Nuk ka një zgjuar sija, ti po su... Po gjë, prioritet jo t'i ishte e kulufi asaj, nuk ishte që të regonë. Nuk ka një dhe unë e cekë, asaj femrë sensuale dhe eksituse përmena shumë terma tjerë që i shkojnë për shtatë dhe si shumë. Të moratit ka pasur më shumë komunikim të takimet të moratit, të një temi të drejtë. Jam më autun. Qofse nuk e kupton që është të thënë, ti out. Qofse nuk e kupton këtë, ti out. Për që se kuptoj? Për që që thashu në vla, se ti po kupton atë që të ti. Kur të kam thënë unë ty njerë je sensuale, unë të kam... Unë qofse kam rënë në i farë emocioni për ty kam rënë, por atë që e kjeti nga brënda, asë njerë nuk të kam përdo kulufin tatë. Po keq, po sensuale, se shkjale keqe. Po kjo po të tregon një gjë tjetër dhe po thot që unë që kulufin e kësaj. Kjo po tregon një loj sensitiviteti tjetër, po po tregon edhe paralel një gjë tjetër që ti s'po e kupton dhe asë njëri këtu s'po e kupton. Pas ti si të kuptu se që të thonë personë. Unë kuptova shumë mirë dhe ta. Ti që ti të kuptonë ashtu si që të intereson ty. Në asë një moment. Po të kështë një vëmenë që në vëzetë, sepse ti ke një kalcifiku, po atë është unë nuk e kam parë një objekt të që temë. Ti e shetë si objekt, unë pa zhifë më të një. Dijo, ta shifje ti si femë të para barë, në duk isha ish frikë me i folë atë për gjera që meriton e me digju në takim. Ti nuk e shifje si të para barë, atë ti direkt e pesi një objekt, e mbi vlerësove direkt. Edhe jërë, kuptojnë kush është ajo si njeri jo vla. Ishe që që përmeni, po jo me mos merë në do. Po jo me se së përmeni, nuk mi madja së nuk mi intereson. Thashë edhe jërë, e njove fjallin që farë. Unë nuk do shoni a fare, po e më rrimë si se përmon të akim. Dijo pak, unë sot kisha vendos mos me fol fare, që se e më rrimë do shte përmon. Po sepse nesën të dashti dhe kam përmon të akim për tema, do me thonë ti bleni diçka që ty të nevojitet, ta thush këtu në studio dhe të mbash vetën tate në piedestal. Jo, nuk funksionon kështu vllaj dashur. Funksionon ashtu si çun sek fjalët. Jo pra. Çe do të thon? Përpara sa asaj goce se më lë të shpjegojmë unë dhe mrapa ti dinim konkluzion sa herë dush. Përpara si mi thon asaj goce sensuale ose eksituese, i kam përmend 50 Do me thoni, kam rështu shumë fjallë tjera. Me i den që do kaloj aty të fundi, po, jo, të konkluzionit që ka nove. Edhe jetë që të shmi, një të shmi, një të shmi, një të shmi, shkrymme me ekstremitet që mund dash krevatin ma tjeri. Nuk ka si gjë të kishë. Ajo ka dalë me mu. Nuk e futën siklet. Ajo ka dalë me mu. Ti e futën siklet për mu. Ti e bërën të vendonte për mu, odaj, kur do në tjirë takim. Kur e bërën të për ty, më vlahi, ishte krame, sot i s'ke pa akoma Erika, Erika. Nuk futesh do në mendje ti me kështu nga të tjera. Po jo mërë se ky ka gjithë episode që thotë unë jam feminist nuk kështu. Dhe unë nuk lejoj do të tashi femër që të shkeni mbi mu. Po të tonin mbi mu. I duke dhe mirë hajtë. Po kam diku shëqëria keqe që ke fillu këto kohë. Jo, Neda, e ke shumë gabim. Neda, më dëgjo pak, një sekund. Kam diku shëqëria keqe. Neda. E ndi që ka qënë deri më sot, nuk ka qënë kur një djarë që i ka thënë kujtë do, jo vetëm vajzave, po dhe qunave,
Shut up se po flasun. Ti ke qenë çunçi ngritur. Nuk i thash atë. Neda, nuk i thash atë. Neda, nuk i thash atë. Neda, Neda, nuk i thash atë. Neda. Se ti rron që njeriu ke lidhje. Ashtu ndoshta e ke mirëprit ti. Edhe të duket sikur e thash ashtu. Un vin në një vend që nuk i di këto batuta ose tabut shqiptare. Nuk i di. Un i bëj sipas. Më dëgjo pak për kokën time, për kokën familjes së mi, më dëgjo pak. Mos më gjykoj sipas mendimeve tua. I the e kalcifikuar, domethënë ti që ti thoja atij që ka shumë kohë pa parë femër në sy, shikoj ti pse je kalcifikuar, ne da, ne da, pse kapesh aty, ne da. Në fjalën shqipe, në vokabularin shqip, prap argumenti është gabim, ne da, e ke gabim argumenti po të. Po pse kapra? Tani un kam një fjalë të dalë do të farë kjo se gjatë takimi shumë madje mendoj që është zgjatur më shumë se sa një drek në familjen e Muratit me 16 nipër dhe mbesa. Murat, si është jetosh një familje kaq të madhe? Është super. Po? Po. Do me thonë, shpia ima unë... Bëjmë pak gazmore tash, edhe sot gjorën, e kam zjeru një 2 metra, sepse nuk na merë tre të valin në rrëshë, valaj. Ua, po... Që që bëjmë i gjusë dasë me vetëm. Ti jeton gjithë në shtëpi? Jo, gjithë në shtëpi, më jo. A mund të sjell videon ku keni dasëm të sjell videon ku janë kushtet e dy? Pritorenit pyes një Muratin, është një shtëpi, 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 do të thënë dasmën time dhe të Murat. Kur dalin dasmën ky se ky është shumë i ulët, seriozisht. Edhe ne do nxjerrim dasmën një gjë që ky ka shku kundra çdo gjë, hipokrizia. Që ka një njeri që don të hiqë rezervë do pinda se çfarë mund bëj. Të hiqë është një gjë. Si po sjellet vetja ato. Si ky dhe të gjithë që bëjnë sitare donat, të hiqen për një gjë dhe të bin dakord me një gjë tjetër, kjo do të ju do të keni me reaksi femra që këta po gjinë. Po jeni çka ka me reaksi? Ti ishte gjithë reaksi se do të jeni. Jeni mos yr të filmi Lufta Nuseve. Mos u bëj nusja që i nxjerr. A jeni të rëzitë më thonë se ka ikur të dashur. Po ai vjen të vetëm me atë që nuk e kupton. Nuk e kupton se s'po kuptoni. Jo, jo, unë e kuptoj çfarë thua ti. Ai do të kundërshtoj tash. O zotri, jam ta them unë pas e kam shumë qartë. Ai nuk e kupton atë ndjesinë që i shkakton. Kupton? Nuk e kupton dhe a nuk meriton ajo një të vërtetë Oneda? Oneda nuk meriton një femër të vërtetë. A do të merri me i burr 35 vjeç se nuk njeh veten? Jo, jo. Po jo. Prandaj ti Oneda ke të drejtë vetë diku. E diku keni të drejtë ti. Keni të drejtë vetë ta ky më përmban mund takim. Neda. Nuk e kupton. Neda. Ti ke qenë si morë puthje më pa. Neda. Ne mbeva të puthje normalisht do të përmend ty, sepse unë zgjodha takim mas ti puthje. Derisa ti ti vjen këtu dhe thua mua po për rast se ka pasur seksë, dhe seksi po ta shoh më shumë bukur atë. Keni të drejtë derisa ky ti jeni në mirë dhe nuk më përmend mund takim. Kur ky më përmend mund takim. Ti që ke lulja mos prek që po përmend takim. Kur nuk e përmend kur këta më përmendin, nuk ta hapin derën e Pandorës. Tani, mos më përmendni në takim nëse po kaloni aq bukur. Kaq po them, dhe nëse më përmendni, kam të drejtë me thënë që kjo ndoshta ka ndjenja për mua dhe po bën kot me kët. Jo, më në rregull, unë bashkoj. Kam të drejtë me thënë që ky po bën kot me kët me arrit atë që ndoshta mendon se unë kam arrit një gjë që s'kam arrit asnjë gjë. E kupton çfarë dua të them? Po ti më thua që pa hiqë në shkollë, se ti ke bërë takim edhe në takim edhe një herë po ti tim këtë studio ke treguar se ashtu siç i hyj shkallët ashtu dhe i zbret. Edhe që ka pak që ke bërë dy takime me mua, patjetër që do përmendesh ashtu siç përmenda unë në takimin tënd me Claudia, që s'kisha fare lidhje. Shushë, që të kishe pas ka këtu? Po le mos kemë ta le, le të ndoj si do të mash mendimin vet. Unë vërtet unë vërtet nuk po ta kuptoj. Tash ti po thua do të jemi më të pasur, më po nuk do të jemi hipokritër. Tash ti po thua jo më jo qartë, o plak, shikoj. Unë po luftoj para të gjithë tani në këtë moment. Mirësi, ti po qartë mund ta kuptoj se në shumë momente jam me ty dhe ti dhe vini me të gjitha, por një sekondë. Do të jemi më të qartë, nuk po go. Ku e ke unë do të jam me ty, ke ti problemin. Bush, ku e ke problemin ti? Ti më ke një ofident time, po ti mus si njerëz më ke një. Ti lufton për veten. Jo, pra unë po luftoj për të drejtën e të gjitha, pra unë ashtu jam fut në përpunë. Për çfarë të drejtë, pra ti do që të tjerë të jetë. Unë jam fut që njerëzi nuk po i shikojnë këto për çfarë janë, po i bëjnë ata të gjithë ata të kanë të pyesin atë se si. Po ju shpërndoj se mos po ndaj kush e bën si mos gjë. Ti ta drejta gjitha. Ti duhet vetë superior. Po rrem tani po ne da janë fëmijë.
Jo, më jo. Jam fëmina brenda për gjëra që un kam një lloj ndjesie për dhe nuk kam frikun me qen fëmi. Nuk kam un arsye me u hejsi burr me mohu diferencat e mia ose mungesat e mia. Po të tregoj të gjitha gjonat po kuptoni mua se do të zonë 200 libra me kuptim. Jo me kuptim aty. Po të tregoj të gjitha gjonat fare po se dita fiksa do të them. E kuptoj po. Po problemi është se ti kupton vetëm veten tatë. Ne që jena këtu s'po të kuptojmë asnjë. Nuk të marr dot seriozisht se un për shembull vetë të futem në thell dhe thell te gena e njeriu, nuk do merr asnjë gjë me shkëlqim se un shkëlqej vetë, më kupton? Tani si mund të kuptosh ti mua kur e ke jakën me shkëlqim? Është thjesht fare Castro. Ka përsa detaje që ai nipi i vogël 6 vjeç më thon po pse kontri telefonit është i zi. Unë e di se çfarë do të thonë dhe në lukurën tate kanë qenë edhe shpesh herë vjen po për të qenë më të qartë më jem edhe un pak më konkret, edhe un me vete kundrejtet e kësaj gjë. Tani, cili është problemi jot? Cili është problemi im? Ama se ka frikë për... Okej, mirë, edhe marim për parasyshë 16 një për dhe mbesa i kanë sytë nga Murati. Murati duhet lëvizi pak më shpejtë se ty, kam shumë për janë. O megi dhe 4 e motrat, këshu që i zetë, këshu që duesh me diskutu. 20! Më ndoj që është frika tipike e asaj e ndi që unë shumë i zgjuar, që unë i rafur. Më ndoj që është frika që a i e ndjehu që... Ajo vajzë i iku dhe frika që ai po e ndjen që këta të dy diçka më shumë do të. Okej. Ti e mbulon, ti ke një kopë, ti e mbulon shumë mirë, edhe me të qeshurat me gjërat. Po kokë time, unë e duaj vetëm po. Është instinktive, ndoshta edhe ti pa e kontrolluar, se gjithë një tokë fjalësh edhe nuk prap u mor vesh u mor, po e vërteta e vërteta. Që unë po luftoj për atë po luftoj. E dihet, kuptohet që duhet mbyllur diskutimin në momentin që Çeti kërkon fjalën. A vetëm unë e kipes diçka. Do kalojmë tek pjesa tjetër, të lutem Çeti mos ma bëj këtë se jam hiperaktive, ta lutem. Do kalojmë tek pjesa e tretë e takimit, ndërkohë ju kujtoj që energjia në studio është e pakontrollueshme sepse ne pim 8-2, por ju lutem çuna, për çdo 3 glëng të mia ju ktheni një. Okej, okay? Që t'ju kem pak nën kontroll të gjithëve se jeni shumë. Isa tretë takimet. Dersa kam kaluar gjithë ato sfidën, 23 vite të jashtë dhe s'kam pasur njeri. Ta kem kra, kur s'kam pasur babin tim kra të më mbronte, në momente të caktuar që vërtet kam pasur nevoj, s'kam nevoj aty të më mbroj njeri. Jam njeri që unë jam një i dashur, jam një burë, jam një fmi, por me femrën time. Do të thonë, ndoshta baba nuk i bëhem të të mthirri baba, por në të rësit asaj dhe për mbështetje... Nuk kërkoj baba. Jo, nuk më kuptoj, në të rësin e mbështetjes... Dhe të mbrojtjes. Dhe të mbrojtjes, normalisht i baba. Duke qenë se kam pasur gjithë më një dalë mashkulli, ato që më kërkoj, i tha vetë Murati me gojën e ti pa ja thënë unë, kështë... Si që jam i gatshëm për familjen time, ashtu jam i gatshëm dhe nëse nesër do ishte pjesë e familjes time Erika, që t'ju përgjigjesha në të gjitha drejtimet që mund të ketë i rol femre. Që 3 vjetë gjysëm që e punoj DJ-n pa shkëputje, e kam pas punu edhe më përpara, por edhe u largova pak jashtë, edhe e lash si punë. Tani ka që 3 vjetë që e bëj stabil, po si thu si për t'a provojmë. Do pëftoje. Me këna i si. Okay. Ladies first. Ku dali u? Ti rri këtu mes. Këtu? Po. Para teje? Po, para meje. Sigurt. Okej. Okej. Këta e në kufit si fillim. I ke vu kufit? I kam dhe, për jam lidur. prit. Si e lidur? Prit. Okej. Dhe të kesh pak më shumë dojë. Të t'i vej unë, i kema mirë të shi. Kur t'i e kesh njërë në muzikë tu, do të nëngjësh muzikë edhe një, për ndi t'alash këtë veshin zbulu, do me thonë të nëngjësh muzikën vetë më gëtë. Okej? Okej. Jepi play? Ngrej shinën? Bo, dhe raduj, mi aftan. Tani këto dyja janë okej, a do di? Tani do luaj me këte. Jo, në të njësh pata akoma. Na dy muzikat i kena, kështu që e këshilin e ke grejt tu. Hajdem pak ma këtu. A, dy. Okej. Do t'japsh auto lupit. Aha. Po prit.
Okay. Bravo, bravo, e ke kap, prap. E ke kap. Atëherë ngret kjo muzikë me këtë gjë dhe ulet i prit, edhe ulet kjo me. Po jo se do të fiksh autolubin, madje. Okej, duhet. Do të thonë, ja shikoj sa bukur i ke kap. Hajde, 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 grej kët përpara. Okej. Bravo. Ah, sa mirë. Merdi si përqafimi ndjer. Si u ndjeva? E shijova maksimum. As do doja të ndaj apo çdo limit kohe. Ja mësova vetë gjën. Nuk është, nuk është përqafim kështu. Ka qenë më lekë ndoshta. Po pra, më bllokë krej. Më mblodhi fare kështu. Nuk e di. Zia me çat mendoj akoma më përqafovi. Sondes kjo. Vash me këte. Janë, nuk prishin punë atë. Qa prish punë në këto momente? Prish punë ti? Unë. Si thua si kur të vejmë i muzikë? Dhe të të tëftërim një valëzim. Ska që mund, për qenë fejmë e që ndinë si bebë. Unë du t'i rrisë. Në kuptimin e mirë të fjales bebë, unë doja dalë të rrisë pak. Ndjeva shumë mirë ku ma tha, edhe pse ma kanë thënë personat të tje. Fakti që ma tha aji, nuk e ti më pëlqeve shumë. Si thua ti? Ok. Si ti mësa e vogël është ma, ja shef? Atëhere, si thua si... Je ti ma, prende jam e vogël. Ah! Do të pësohën pak. Jo, je shumë mirë. Se një shprej e thotë të buri pabashka si shpia balakon. Është ai arrush i fiks që do përstate i fiks me këto kokolla në vogël. O, shishi, kesh kene preferuare mamit? Unë nuk e dija. Hale. Tani, unë s'di shumë. Asu s'di shumë, për që dhe më nona t'i. Shumë, sa i gjatë je? Një në thëni. Okej, shumë. Në me thëne me taka që kam mi me ty. Po, në besoj se do më arrisësh. Po të thoja një fjalë dhe mu dukte e tepërt. Shqy që besoj se heshtja flet ka herë më shumë se çdo fjalë. Që du të me vërtet është? Që du të vërtet është? Qa u ka ishe mirë? E akoma me mirë se ka ishe mendoj unë. Si do ma mirë dhe dësh? Do shta në takimin e dytë? Ide e mirë. Ide e mirë. E kur isha fëtyrën fëtyrën me te, thash do më rëmbej dhe mu momenti pa e mbajta vetën. Tani... Pam vërtet që Erika dhe Morati e qua njohjen e tyre në nivel tjetër, por në nivel tjetër në termat e Moratit. Të dyshit shumë të afërt. E, vërtet. Po. Kërcimi në fund. I mësova dhe pak DJ-në Erikës, edhe tash që vazhdojnë edhe sezoni dasma dhe da e marrë si kratën djathimin që të më qplodhi në një fjallë ose një përqafim. Po të qfar ndove, Morat, që Erika u tërhoqë? U tërhoq nga ty. A do ta pyesim Erikën pak? Mirë, më thuaj ti, si e gjykon ti? Se unë jam e bindur që ti ke vepruar me një strategji në kokë. Ti ke shkuar në takim dhe ti e ke ditur se çfarë do bësh, ti do të diferencoj nga Buçi, nga djemt e tjerë. Thjesht i kam dhënë vëmendjen dhe jam fokusuar. Jo, vëmendje respekt normalisht, respektueshme pas është në gjitha drejtimet dhe në gjithë takimin tim, sytë ishin tek Erika, balë për balë, se unë e kam fiksim që e shof njerëzit në sy kur flasë. Që që ndoshta, thash, ishtë një gjësi pozitive, nuk ka rritë do të ndoshta ta preceptoj me fjallë. Erika, po ti, si ka mundësi që gjdo defekti që Murati i gjenë vetës, gjdo mangësi që Murati ka evidentuar tek vetja, ti ja regulon, ja zbukuron, ja mohon? Po se nuk më duke si defekte, pasaj. Ne jemi njerës, asë njerës është perfekt. Dy njerës që benë bashkë mundohen që të gjenë më të mirën të njeri tjetëri, të përmërsojnë njeri tjetërin, në këshu që... Murat, ja jep meritat vetës për faktin që Erikën e kemi në dy forma
krejtësisht të ndryshme në dy njohjet e saj në këtë program. Pra me ty dhe me Buçin kemi parë dy Erika të ndryshme nga njëra tjetra. Ja, është shumë e vërtetë kjo që thua. Janë dy Erika të ndryshme. Një Erik janë zori djalin fjalë, Erikën tjetër atë Erikën e mirë, atë Erikën sa e bën bajat fjalën tradicionale ose atë Erikën që është i gocë për shtëpi janë zorra unë. Këto, ky tjetri kisha të ndimin e vetë, se disa gjatë do në të mi nëzirë. Por unë nëzora ata që mu më interesonte. Mi, a mund t'ju bëj një pyetje, Neda dhe Castro, shumë e shkurtër. A reflekton pas siguri Murati në takimin e ti të parë me këtë vajzë? Fakti që ai... Jo, nuk pash më shumë pas siguri, më shumë se sa kanë dy variantet të kësaj gjës të dhënjes me një hershme të Erikës. Të sinqertë. Në syrin tim parë shpresoj që tjetë i sinqert. Ka dy rrugë. Te para nuk duhet të aprish në momenti, me gjithë të duhet të them, një loj nuhati që kam. Një frika e madhe që ti po e vizaton më shumë se shduhet me atë që ta Megi, që ti gjithmonë e justifikonja bën. Pra, është Murati kjo piktur që është, vetëm se ti në mëndin tënde i ke stolitur dhe i vizaton shumë gjera, i pikturon shumë gjera tjera. Me frikën e madhe që Murati i ngjan dikujt tjetër në të shkuarën tënde. Një. Okej, okay, me shpresën e madhe që nuk është. Unë nuk mendoj që Murati i nxori Erikës atë gjën, gocë për shtëpi, gocë për shtëpi, jo shtëpi. Unë mendoj që Erika ka një problem, problemi në këtë mes është i Erikës, që ajo bëhet palë ose bëhet si plastelina dhe vihet në funksion të burrit të mashkullit që del. Nëse del me Buçin dhe e shef që ky është transgresiv, ajo kthehet dhe bëhet më njëherë. Frika e madhe imja është që ti të mos dish se çfarë rrie në të vërtetë. Se njëherë në një moment je një prif të rresh e mbuluar deri këtu dhe prapë justifikon veten që kjo është normaliteti im, pastaj kur del me Buçin thua që edhe ky është normaliteti im. Ne ta shpjegoj. Kam frikën që tek ty është problemi dhe kam frikën që siç këta të dy pullumbeshët që i hidhin ai far gruri dhe treqin njëri tjetrin, kam frikën se ti je një pullumbeshë. Shikoj, nuk jam farë plastelina, po thjesht energjia që ti je personi, një person nuk ta je personi tjetër. E kupton? Energjia që më jep Buçi, që më formon ti kush je? Ti kush je? Ti je ajo goca e veshur tradicionale, ti apo ajo goca transgresive? Apo ti je edhe kështu, edhe ashtu varësisht me këtë del. Si të hyn në punë ty, si pas interesit. Si jam unë, jam Erika, unë sillem natyrshëm, e kupton? Faleminderit që tregove veten sot. Pse s'ka shepa qartë, ka të mbase i di zona të pjesës ka ajo të bëj një kasë të shajë. Ka me këtë pra, nëse është ti me një tipologji tjetër mashkull, do të vendosen funksionet aty mashkull. Po pra, a nuk vjen bashkë për të thënë po sigur që në këtë program ka ndodhur, mbase Murati është një tjetër djalë i mirë, siç edhe i ka ndodhur dhe vet Muratit. Prit, edhe vet Muratit i ka ndodhur në të shkuarën, që bëhet zgjedhje e vajzave, të cilat mendjen e kanë diku tjetër dhe energjit i fokusojnë diku tjetër dhe unë këtë gjë do doja të besoja, që ky takim është bërë me qëllimin që Murati është një djalë i mirë, është një zgjedhje e sigurt, është një zgjedhje që mua nuk më rrezikon interesin tim tjetër, që mbase mund ta kem më primar. No. Por ndërkohë un po shkoj me këtë për të qenë i sigurt. Nuk ka lidhje. Un thash thjesht Buçi deti pak ne je për veprimet që kam bërë, un si pëlqej. Po na ime pse si pëlqej? Se kam ato kufijtë e mi, Muratin e kam pasur gjithmonë që jashtë në sy. Okay. Ka rënë gjithmonë në sy. Pastaj se si dhe mund me Muratin, e ditur nuk do shkoj ta pull direkte. Jo, nuk. Sepse nuk ma jep atë ndjesi. E kupton? Unë kam frikë që ti vendosesh në funksion të burrit që ke dhe del dhe ajo përkujdesja të cënon ty. Po nuk ishte përkujdesje, thjesht ashtu u ndjeva. Më trajtove shumë mirë, ditur që do e përqafoja. Po ndjehesh me disa tipologji të ndryshme, Erika, unë këto jam duke të thënë. Po sepse ma japin atë. Sepse gocat në fjalë kanë mbajtur mirë, keq, qysh tek ato kanë qenë me të gjithë në një mënyrë ose tjetër. Ti je plastelin, ti je brum. Okej. Neda. Ri mirë ti më se më kesh gënjur fort fare atë ditë. Gjë Nedën, gjë Nedën, me respekt maksimal. Mendo se Neda. Më kesh gënjur po të po le. Gjë me gjë unë në gjithë të gjënë, zjedh ti të vetëm diçka Muratit. Dhe do ma marrë shumë sinqerisht si shta them. Ti je një djalë që vlen shumë, je një djalë të mërësi shumë i mirë,
je një djalë i cili është me karakter dhe i qëndrueshëm me djemtë të tjerë dhe i butë dhe i ndjeshëm me femrën. Dhe të lutem, çdo vajzë do ta kosh një jetën tënde si me Erikun, por nëse nuk konkretizohet në çdo vajzë do shkosh me në takim në jetën tënde, shko me këto mendime. Po ta them si vajzë, po ta them me syrin në një vajzë vet. Ke shumë për dhënë, mendoj që ke shumë punë për të kuptuar dhe për të njohur veten tënde. Po shko me kokën lartë, sepse e vërtet një super djalë që meriton shumë nga ky emision dhe nga jeta me dashurinë që mund të ofrojë. Shumë faleminderit. Të dua shumë faleminderit. Shumë faleminderit Danela. Okej, okay, tani kam një anoncim për të bërë dhe rikthehemi. Zgjidhja për problemet me kockat, artritin, reumatizmin apo mungesën e lëngut sinovial ka vetëm një emër, Oben. Pas 4 vitesh punë dhe besueshmëri, Oben, suplementi 100% natyral, ka vërtetuar se mira pacienti kanë harruar një herë për gjithmonë problemet që lidhen me kockat, nyjet apo kyçet. Rikthimi në lëvizshmëri normale fal Oben është kryefjalë mjekësisë bimore me efikasitet të lartë dhe rikuperim të shpejtë në kohë. Rezultati është i vërtetueshëm sepse suplementi Oben ja ka dalë më së miri të shmang problemet serioze që lidhen me artritin, osteoartritin, osteoporozën, reumatizmin dhe mungesën e lëngut në kocka. Oben ka formulën më të mirë për rigjenerimin e kockave dhe lehtësimin e lëvizjeve tuaja. Përmban 60 tableta, të cilat përdoren përgjatë një muaji, ushqen dhe rigjeneron kockat me efekt të dukshëm që në javët e para të përdorimit. Nuk ka nevojë për recetë mjekësore, nuk ka efekte anësore dhe është 100% bimor. Porositani tani në numrat që shfaqen në ekran në Shqipëri, Kosovë dhe Maqedoni dhe përfitoni falas kremi Kafur, i cili është me bazë të bimës së kamfurit dhe bën lehtësim të menjëherë shumë të dhimbjeve. Gjithashtu e gjeni edhe në faqen e Instagramit dhe Facebook oben.al. Lëviz nga vendi sepse tani mundesh vetëm me Oben. Tani ndrojmë të gjithë fytyrat, okay? Do numëroj unë, do bëj një numërim mbrapsht unë, në momentin që unë bëj numërimin mbrapsht, të gjithë ndryshoni fytyrat që keni aktualisht. Me një duart rrokitje do ndryshojmë temën. 3, 2, 1. Jemi në përpusa dhe tani do të kalojmë në një moment tjetër që unë kam qënë pak emocionuar për ta parë, me zënë të drejtën. Kjo sepse unë kam një mëngdje shumë të pisët dhe nuk jam personi i duhur mbase për ta bërë këtë sqarim të vogël. Kemi pasur një takim të Klaudias dhe Buçit, jashtë studios. Takimi i parë në historinë e përpusën që është censuruar. Kemi lënë shumë momente eksplicite të papërshtatshme absolutisht për orarin që transmetohet për puthen. Mos më paragjikoni për të vërtetën time, ku tjerë bënin hipokrit dhe i bëmë që ndiqemi nga të gjitha moshat, edhe pse shumë herë themi mos na ndjekin fëmijët, ta gjithë ora jashtë janë në shtëpi. Ha? Mos duhet plus 18 aty ke ekran? Mos duhet ju 14. Tani. Madje na jemi në i. Dua të pyes Klaudian. Me këtë buzëqeshje që të shoqëron gjithmonë edhe e ke patur në çdo debat dhe përballje që ke bër për Buçin, ja arritë qëllimet me këtë takim? Ne kisha arritur që në fillim nuk ishte nevojë që ta mendoja dy herë. Sa besoj. Sa besoj, po hajde më. E kisha fjalën për të kaluar umir. Se besoj të thash pra, po hajde më. E kisha fjalën për të kaluar umir. Buçi, shiko takimin. Shiko. Shijimi është një gjë tjetër, po këndvështrimi është një gjë tjetër. Tani o e shijuam, o e këndvështruam. Unë e shijova. Qa ke bëti? Edhe unë për shijimin e kisha fjallë. Këndvështruar apo e ke shijuar? Edhe unë për shijimin e kisha fjallë. Kështu ta fillojnë pa mua betin. Hajde. Okej. Unë them, duhet shikojmë takimin, po ende mos kemi të bëjmë rastin e një djali që e humbi kontrollin mbi trurin e tij gjatë takimit dhe pasi u kthye në shtëpi sa ua ç'a bëra? Shiko, Meg, unë jam sa jam, jam kus jam, po asë njerë nuk e humë vetën. Mm. Ana jam sot tu me ju. Dhe le do të vjekim pjesën e partë të takimit të Klaudias dhe Buçit. Më më pëlqeve këtu, më pëlqeve. Të pëlqeve? Më hapë derën, më mbyllë derën, më bënë surpriza. Më bënë surpriza. Si princesh. Me që të sërë dhe në mua? Më ndaja si mbret, nuk e dipë. Po si të po takove një herë, si që ishte kjo përshëndetje kështë? Si të takove, ati të pëqafoj që i. Në të qërë si kjo të në ajo në vjera, si e vjera. Është një vend relaksues edhe është një vend që besoj i përshtatet karakterit të Buçit, meqense Buçi është pak i afrueshëm me femrën.
Përshëndetje, si je? Sa i bukur që nuk e bërë tani. E bukur? Po, ja, se dojtë që kaj pak shumë. Po ku e shërë të bukur të buqit do? Trupin të antë. Në prava të kënë, kërta vëlla, po thimë se më përtitë. Në buqit në fundë të ditës ne jemi njerës. Edhe si të kam vlerësohën të, du të më vlerës të ashtë ti mu. Pa ishte një vlerësim, në bazë të karakterit. Në botën tënde, po jo në botën time. Nuk e di o buqë, nuk mund të vishë të tjetëri. A mi dish me më puth, duke si ku po më përdorë. Kupton, duke si ku po më bënd shëmbu, me tregu kush je ti. Jo pra se ka vëndet e ka mënyra me e bo, si zhjo dhe momentin ka burë, mënyrën e duër. Problemi është që qëse ti zjetë momentin ka burë, ti më dregon që qëllimet e tua, ndoshta nuk janë aq të pastë. Mendo se e mba se unë jam duke e përdorur, por fund fundit as buqin, as vetën tim, as njeri, nuk kisha pëse ti bëja gjithë këtë dhe gjërash në qëse do përdorja buqit. Mendova që ishe goca me vendosur aty, po më... Po jam. Tjesh po më tregon që si dhe ishe vendosur. Atë vullem më këson. Gje e vëndin vetë, mendojmë. Po e gjithë e vëndin një e duara. Mira, s'ka që se vullem këshu. Po më do të shikoj. Ti mund të Ishte një inat kalimtar, pëse se i kaloj shumë shpejt. Po unë përshof që ti e shumë e matur me mu. Jam unë e matur me ty. Ke frik me bë gabime. Po ti nuk më ke dhe në vëndin dhe duhur që të bëj unë gabime, e jo ke dhe në të tjera. Ndo shta nuk e ke kërku. Si që ka kërku të tjerët. Me kërkim është? Ashtë me bashkëpunim. Ashtë me bashkëpunim, atë dhe me ndoj dhe unë. Jo, të të kërkoj. Bashkëpuno, pra. Fakti që unë po e përshtatë ose po e përbad me i loj sfide, është një gjë e mirë për atë që ose di të lezoj. Të lutë, mos më puth ashtu, në të loj mënyrë. Se? Qirë. Sikur jam atore, sikur s'di me puth. Provoj, pra bëhet tamam. Tregoj buqit si në puth. Të tregoj buqit? Jo, jo, si ma puqatë. Po ti e kejnë më suhe, si ma puqatë, të më tregoj, pa... Për i të shofë, jem më ashtu mishi. Më bë kokra, akoma s'ma bë kokra. E kam kuftuar karakterin e buqit edhe... Aji përqenë të kitë një femur më ndihapur edhe që ti bëj këto gjyra para sa aji ti bëj vetë. Unë me ndovë që ishe një femur që dhije që adojë edhe... Gjatë rrugës më ke tregu që ndoshta kete dyshimet e vendosit të tuo. Në më thënë, derdi ku e fitove luftën, pas ta e humbe, ose i e drejt humbjes. Nuk ka humbe luftën në kom, as drejt humbjes nuk jam. Po je fut me shpat në dorë, të pak më për dorë. Po, vërteta që nuk kam dhënë aq shumë nga vetja ime në emision akoma, sepse nuk është ka kaluar edhe aq shumë kohë, por jam duke e përdorë në mënyrën time. Që e bënë gjona para njerëzve dhe jo, kur do t'i bështi vetë, ku është qëllimi jo. Po doja ta bëja aty. Doja këshu ma dhe truri. Që doja? Doja të pusja. Që doja me pusja? Të pusja. Për një sy tjetër, ndoshta s'da kupton dhe, po unë e kuptoj që e gjitha kjo që bënë Klaudia është një mekanizëm me mbrojt vetën me tregu botës ku shë e fëmija i vërtet që ajo ka na brenda. Si ke frikë? Frikë nga ca, po më duke s'ku s'po e ndihen se kjo është telbi, si ku ti e bënë, jo për mu, ose që e ndihen, po e bënë për... Po mirë, unë të thashtë që të bënë një masaj, edhe ti nuk më lehen. Do ma bësh? Po. Ku do ma bësh masaj? Këtu. E di këtu, se këtu je në urë, po ku do ma bësh? Kuriz, se kurizën e kam shumë ka eqë. Duke e njohur buqin dhe doja të shikoja në qofë sa i do përmbahej apo jo. Që nuk përmbahej dhe ajtë sa duhej. Se si më duke vete si bebë. Buqi baby. Buqi baby, pra. Të hejtë më të nësumë. Kujdes. Wow, sa i bukur që në kështërirë. A thurë? Po. Të jetë pak vaj, se që dhe gjëvejt me vaj. Kam qef të nuk më pyrët edhe e bërë. Ake o vërtet? Të jetë bërë, unë nuk të para gjikoj kur. Që të bëjmë i shfaqe që mund të bëjmë të gjithë. Që në shfaqe, në mes në shfaqe të ndjejmë një gjë, është një gjë shumë e rallë. Unë po provojëm me ndjejmë një gjë, dhe ajo e ka ndje. Të ishte më seksi ta kështë e ishte ti që këtë peshirin, ose paltë e themin e rana jo. Po dhëtë ma kështë e hiqër ti, po gjithë se si. Ska për flenë.
pse që të ke parë. Për të shifë e që i ke energjin. Energji pozitiv apo negativ, të dash? Se din ke në për të po. Pa që në... Kur gjerët e mira ka një fund të mira, dhe... Ka i gjaku në atruri, po mere më. Përte? Po... Pse? Më të duke si kur mërë atensioni që... Ose më ngrit, një në ato të dyra. Hera, e parë që po të mire në mund. E të mërshme, o? E të mërshme, po të që të prisja në të... Qiko, une, Klaudia dhe Aj, Klaudia në Aj, kemi i gjithë bugur që... Si masaj, si me, ku diu, me bëj një pizë, si me ngrën bukë, në njësoj do kemi, prap do kemi atë loj ndjesia, atë loj kalimin e kohës që... Që është natural, është bio, është i gjë jo e sforcuar. Të pëlqen? Se di se pash, të pizë shumë shpejt. Të pizë shumë shpejt? Megi, para se të flasësh, kam diçka të vogël. Të bëjmë se do më zgjidhë Murati. Pa Murati, pse ç'a bën Murati? Ç'a ke? Ç'ke të drejtë me. Ta përmendësh emrin tim. E. Kuzon. A jam të rëzit tim, ta që bonë. Ato takimin,